njëkohësisht premtimin se do ju përfaqësojmë densisht dhe kërkesat tona do i mbrojmë dhe do luftojmë edhe me forma tjera që i lejon organizimi sindikal. Kolegë të nderuar, jemi mbledhur sot këtu për të shprehur paknaqësinë tonë e cila lidhet me trajtimin njerëzor dhe social nga ana e punëdhënësit tonë, Ministrisë së Shëndetësisë dhe të shtetit tonë. Me ligjin e pagave, të gjithë kemi shpresuar në ngritjen e mirëqenies sociale, sidomos nëse merret parasysh koha në të cilën po jetojmë dhe shkalla e inflacionit ekonomik. Në realitet, po ndodh e kundërta. Shtesat në pagë, si që janë shujta, rrezikshmëria, stazhi punës, kujdestarit, të cilat keq paguhen, janë hequr ose përgjysmuar. Klasifikimi pozitave, si pas profesionit, janë gatruar keq, dhe si pasoj e kësaj, shumë profesionist të certifikuar paguhen si punëtor. Po e them, ashtu si që është shkruar workers. Kësis rregullime kemi në të gjitha instancat duke filluar nga mjeku e deri te kopshtari, e në veçanti me personelin infermieror, ku klasifikimi atyre që janë të kualifikuar me bachelor dhe shkollë të mesme nuk ekziston. Për të qenë edhe më drastik, ky klasifikim tek shërbimet teknike dhe qendra kombëtare ortoprotetike. Brenda shërbimeve teknike kemi inxhinier ndërtimit, mekanikës, fizicien, biofizicien, kimist, shofera, bugdhënës, robalarës, hidraulik, elektricist, bioinxhinier, oksigenist, berber, kopshtar e shumë pozita tjera të cilat duhet të rangohen. Kapaku i paknaqësisë është ulja e pagave të administratës së sistemit shëndetësor, sektori i cili është promotor i menaxherizmit. Të gjithë kjo katrahur nuk na çon në ngritjen e nivelit dhe cilësisë së shërbimit shëndetësor, por drejt shfuturjes së tij. Në vazhdim të kësaj, kërkojmë përgjigje të shpejtë nga instancat menaxheriale e në veçanti nga Ministria Shëndetësisë. Sa i përket organizimit sindikal në nivel të Republikës Kosovës, sot solemnisht proklamoj se ne i kemi ndon rrugët nga FSHK, e cila me miratimin e heshtur të kësaj situate të krijuar e ka humbur legitimitetin e përfaqësimit të interesave të punonjësve shëndetësor. Pra sot proklamojmë ndarjen nga ky grup i organizuar i cili ka kapur kreun e FSHK-s në mënyrë jo ligjore dhe ka përçar e dëmtuar rënd organizimin sindikal në Republikën e Kosovës. Përveç kësaj shkputje, në mbi 10 njësi sindikale kemi hedhur themelet e krijimit të një strukture organizative të të gjithë ata që dëshirojnë në bashkohen janë të mirë se ardhur në një bashkim të ri të sindikatave të shëndetësisë në Republikën e Kosovës. Faleminderit edhe njëherë për pjesëmarrjen dhe për mirë kuptimin e juaj. Ishte një protest simbolike e cila ditët në vijim nëse nuk reflekton qeverisja gjithësisht menaxherët tanë në Ministria Shëndetësisë do të nërmarim hapa tjerë konform mledhjive të këshidit drejtus cilat ne do imbajmë dhe konform regullave dhe sigurisht se do të ashpërsojmë qëndrimet tona sindikaliste. Shofera, infermier, doktora, kush është i paknaqur që këtu, çdo ditë nëse ka nevojë të dalim. Faleminderit. Edhe unë i përkroj të gjitha kërkesat dhe punëtorët e mi, të gjithë janë të indignuar dhe të mdhëfosur me koeficientat, njëjtat kërkesat të cilat i ka ÇKUK-ja, të gjitha i kemi edhe ne. Njëjtat shqetësime edhe ne i kemi. Kështu që edhe shoqata jonë i bashkangjites organizimit të ri të shoqatës sindikale ÇKUK-s. Unë përfaqësoj shoqatën sindikale Fushë Kosovë, jam doktor Artan Lushaj, edhe na jemi të një fjalës si kolegë tonë që kukës se ka shumë punëtorë që janë të pak naqër me këto nivelizimeve të pagave, si shofera, si të gjithë stafin bështes, administrata, dhe edhe ditë dhe tjerë në vijim do të bashkangjitim me këtyre protestave, po që se nuk vepron qeveria. Ne i bashkangjitim kësoj kauzës, ne do të mbështesim me vazhdimësi, paknasit dhe
infermierëve dhe nevojat e infermierëve komunitetit infermieror, kështu që ne do të vazhdojmë prap më tutje me gjitha takimet e ardhshme për mbështetjen e stafit infermieror.